Tio, colega. Čia i u EOŠ. Fjallë në ka zonja Duma, pregatitet, Zoti Belind Kuliqit. Cila është fjala apo fjalët e duhura që e bëjnë të denjë ato që duhet thonë sot këtu në kuvendin e demokratëve. Sot këtu para demokratëve të cilët kanë sakrifikuar gjithçka. Kanë dhënë, janë përballur e po përballen sërish. E vjoj të kemë veten po të njëjtën pyetje. Cila është fjala e duhur që do ju drejtohet juve dhe do t'ju bëj sa do pak të keni sërish një arsye, një qëllim që ne të jemi të gatshëm të padorzuar për ta vijuar këtë betejë prap dhe prap. E them këtë se nuk harrohet dhe as dua ta harroj kalvari i sakrificave. Ditët e burgut që ka nisur nga protestat, gjobitjet, kërcënimet, presionet, të gjitha këto vetëm e vetëm se jeni demokrat, vetëm e vetëm se 8 vite rresht keni bërë opozit. E them këtë, sepse as i harroj, por veç se i kujtoj, momentet, trishtimet, e syve të lodhur të komisionerve dhe të numruzve natën e 25 prillit dhe mëngjesin e 26-ës, kur na shikonin, më shikonin, dhe sërish nuk e dija cila ishte fjala e dur për të thënë, ndërsa demokratët nuk po e preknin rezultatin që u takonte. Cila ishte fjala e dur në ato çaste, mbetet për sëri pyetje për mua, por pyetjet vetëm shtohen. Në fakt shtohen, sepse sfidat i kemi edhe më të mëdha. Si do vijojmë? Çfarë vendimesh dhe strategjisë do të marrim? Si do ta gjejmë shtegun e arritjes? Si do t'ju akthejmë kontributin pas demokratëve që kanë sakrifikuar 8 vite rresht dhe më shumë se sa kaq? Si. Të gjitha kërkojnë përgjigje, padyshim. Dhe përgjigjet nuk janë cekta, nuk janë sipërfaqësore. Nëse nuk bëjmë pyetjet e duhura, nuk kemi për ta marrë përgjigjen, do të mbetemi këtu. Pa dyshim ne e dim që të gjithë vërtetën e madhe, vërtetën e dukshme. Ne e dim që mjetet e të keqes u bën të gjitha bashk, krimi u bë bashk, vjedhja, kërcënimi u bën bashk, i dim që të gjitha këto, por problemi sotëm është që të gjitha këto u bën bashk dhe po mbajnë sot fatet e njerëzve në dorë, fatet e shqiptarve, fatet e demokratve. Pyetjet pasojnë, vijojnë. Në fakt, unë reflektoj sepse mi kanë bërë demokratë të revoltuar. Dhe do t'i them, sepse gjërat vlejnë të thuen kur ato vinë nga njerëz të cilët e duan Partinë Demokratike. Dikush më tha, po mirë, dreqi të haj. Nuk i kemi dhe ne dy kriminel që t'ja marim pushtetin këtyre? Po mirë, dreqi të haj. Vetëm ne do sakrifikojmë për vlerat në këtë vënd dhe të mbajmë peshën e kryqit dhe ata të vjojnë grabisin pushtetin. Po për ne, kush me ndonë? Dreqit e haj, po tamam, dreqit e haj. Dreqit e haj, në fakt, ne kemi problem të madhë me atë që quajnë fitoren këtë vënd. Fati erot i këti vëndi, sot jo vetëm për varfron, por kjo është një fitore që për prodhon një pushtet dhe qeverisje, që në fakt jo vetëm varfron mirë qënjen, po varfron dhe trashgimin, ne rezikojmë t'i lëmë të rinjve, një Shqipëri më të degraduar se të viteve 90. Një Shqipëri pas një besim, pas një vlerë. Një Shqipëri që ngryset, gdhiet duke numruar si ai dhe ky merë këtë dhe atë. Një Shqipëri në cilën pranohet që hiqët, kriminelët, hajdutët, mashtrusët, marin gjithshka, se s'ke që bënë. Por nuk është ky, suksesi i vërtet në këtë vënd. Drejgji të matë, thash me vete. Si t'i kthej përgjigje? A i kemi apo jo dy kriminel? Nëse i themi kemi, jam duke u bërë pjesë e shkatrimit. Nëse i them nuk i kemi, mund të mendoj që s'kemi fort, se s'pas kemi të fortët. Sot, dhe në çdo qasë që e rimendoj, një mi herë,
do t'i përgjigjesha njësoj. Të fortët janë dobësia e politikës, janë turpi i politikës. Asnjë politikan i fortë që frymëzon, që shërben, që ekziston si i tillë, nuk matet veç se me një gjë, me forcën në të cilën godet të fortit e këtij vendi që e kanë marrë peng. Të nderuar demokrat. Një kuvend më parë kam qenë këtu para jush dhe e kam hapur fjalën me një citim të Kaderes, i cili e quante Partinë Demokratike partia më e bukur e lindjes. Më emociononte kjo atëherë, ky përshkrim, më emocionon dhe sot, po pa dyshim sot kam një shqetësim më të madh se emocioni. Mendoj sot që Partia Demokratike nuk duhet të jetë vetëm më e bukura parti e lindjes, por duhet të jetë më e forta parti e lindjes. Më e forta parti e lindjes, e cila duhet ta vazhdojë dhe do ta vazhdojë besoj historinë vet për të çdo kalkulimi të vogël momental. Që ta bëj këtë, së pari duhet të gjej forcë tek ajo që është vet, tek krenaria për identitetin e vet. Kush jemi? Më pas ku do shkojmë? Duhet ju tregoj një gjë që më kalon mbres në këto ditë pas zgjedhjeve. Në recepcionin e PD-s më kishin lënë një zarf ku mbi zarf nuk ishte shkruar emri i dërgusit. E hapa dhe uroj shumë që shkruesi të jetë duke na dëgjuar, se kam shumë falënderime për të. Më shkruante që ishte një i përsekutuar politik. Nga ato të vërtetit, thosha ai, që e ankohen e bërtasin më pak se ata të tjerët. Më shkruante një episod të jetës tij jo të atëhershme, të tanishme. Jam nostalgjik për trenat, thosha shkruante. Dua të udhtoj me tren, që mos trembem nga rrugët e pasigurta, që mos trishtohem nga sharjet e pafundme që lindin kur makinat ecin rrezikshëm. E pra unë dhe zonja ime, udhtojmë me tren me gjithë xhamat e thyer, me gjithë ndenjset e shqyra. Na qelloi një ditë për çudi, të kishim përballë një vajzë të re të bukur veshur moderne. Me xhinsa të grisura, me bluzë shkurtër, me duar të bukura, dhe thonë të bukur. Ajo shikonte telefonin e saj dhe qeshte herë pas here. Ne të dy, nga ana tjetër, po dëgjonim fushatën e Partisë Demokratike. Vajza shkujdesur ngriti kokën, na u drejtua me një lloj shakaje dhe tha: "Çi ndiqni akoma? Aman çfarë bëni që ndiqni këtë politikë? Të gjithë njësoj janë." "Unë u nxeha," shkruan zotria. "Por zonja ime, e cila ka një jetë që mi zbukuron nervat, e bëri të njëjtën gjë." Sërish, dhe u drejtua vajzës dhe i tha: "Shumë bukura xhinsat, ku i ke blerë?" "Shumë bukura," thonë, "ku i bën?" "Po për pushime, shkon jashtë." Vajza nuk e kuptoj dhe e shpenguar tha: "Po po, shkoj, shkoj në Itali, kam njerëz atje." Thonë të bëjt diku të rruga dursit e gjeta njërën që i bën të tamam më në fund. Dhe ndaloj se nuk e kuptoj. Rallë herë besojmë që njerëzit na komplementojnë kollajnë këtë vënd. Dhe zonja ime vazhdoj dhe tha: "Më pëlqejnë të gjitha të këti. Më pëlqejnë të gjitha. Vetëm se të gjitha këto liri që ti ke dhe që i gëzohesh jetës, i ke nga kjo Partia Demokratike." Dhe fakti, që po e shan tani, ta ka dhënë lirinë e sharjes kjo Partia Demokratike. Prandaj, rimendohemi dhe njëherë. Në fakt, unë nuk mund t'ju a lexoj gjithë letrën, po letra kishte një lloj urdhërese me të drejtë, ku shkruesim shkruante: "Zonjë dashur, mos u sprapsni, se jemi kjo parti. Jemi parti e lirisë, e vlerave dhe kemi këto themele. Dhe për këtë arsye, në asnjë moment mos u kompleksoni, sepse duhet jeni krenar së paku për ADN-n tuaj, e nëse dikush e ka harruar, unë ju kërkoj juve t'ja rikujtoni." Dhe prandaj e solla se duhet të rikujtuar. Pa dyshim, kundërshtari përballë nuk ka vjedhur vetëm xhepat e shqiptarëve. Nuk ka vjedhur vetëm mirëqenien, shpresën. Kundërshtari përballë po përpiqet të vjedhë vlerat e të nesërmes. Mati her pas here na vjedh edhe ngjyrën e flamurit, her pas here në mënyrë të shtirur ngre dhe dy gishtat përpjet. Por ata nuk janë partia që në themel ka lirin dhe vlerat e jetës së vërtet. Çfar do të bëjnë, çfar do propagandet përpiqen në librin e historisë, Partia Demokratike e ka në ADN-n e vetë vlerën e perëndimit dhe risin të ren që unë shpresoj që dhe nga këtë kuvend
do të vijoj të forcohet e reja në Partinë Demokratike. Gjatë fushatës në Kavaj dhe në Rogozhin, çdo qytetar dhe ai që zbënte fushatë në rrugë shihte mbi një kinema të rënuar, mbi një dyqan të mbaruar, mbi një kat paleje që lamburiste reklama ndriçuese e Ronaldos. Kur dilnim takonim njerëz, ne ecnim rrugës, disa prej mbështetësve të strukturave atje janë aty dhe paralel me ne ecnim takonim njerëz, paralel me ne na shoqëronin disa hamera me xhama të zinj. I jepnin 20 vjeçar që nxirrnin duart jashtë nga dritaret e makinave me zinxhira të verdh edhe me cigare në dorë. Kjo ishte tabloja që shikohej gjatë fushatës, tablo kundrejt të cilës unë në nënqeshja hidhur dhe qytetarët revoltoheshin shumë. Po, shumë shpesh kam menduar. A mund përmendet një djalë rreth 20-tave që është shok i studentëve të mi në fakultete? Që nuk di gjë fare se çfarë do të thotë përgjegjësia e deputetit dhe përfaqësimi të njerëzve. A mundet përmendet një djalë si ky dhe të tjerët e ngjashëm si ai, sepse është aty veç se si trashëgimi e keqe e familjes vet. A mund konsiderohet ai apo të ngjashmit e tij si hero i të keqes apo është ai një viktim luksi i të keqes luksoze të krimit? Çfarë të bësh në këtë rast? Çfarë të bësh me këto familje kriminale, grupe kriminale që në fakt me vite kanë bërë lojra me politikën në të gjitha krahët, duke u përbetuar për qendres partive politike, kanë shitur influencat si të ishin vota kopesh në skutat e varfra të errta të shoqërisë shqiptare. Çfarë të bëje? Me përfaqësues të interesave të krimit, një deputet i gendajës trafikut, një tjetër i rroshit të damkosur kombëtarisht, me kazazët e kësaj bote që përbetoheshin se do jepnin gjithçka, veç se rilindja ta merrte edhe një herë pushtetin. Nuk do ndalem shumë të këta. Të gjitha i kemi raportuar dhe i kemi denoncuar. Ç'të bësh me këta njerëz? Pyetja është. Ti barazosh me demokratët e sakrifikuar sepse na japin ca vota më shumë? Cila do qoftë përgjigja për secilin, për një njerëz të lodhur ose jo, për këtë pyetje, çështja sot nuk është i kthesh përgjigje kësaj pyetje. Çështja sot është që kjo nuk është pyetja për ne. Pyetja për ne sot, siç unë besoj, dhe e madhe është, a e bëjmë dot Partinë Demokratike të madhe, të fortë, fituese, për te i kriminelve, për te i të fortëve, për te i hajdutëve dhe mashtruesve? Unë them po dhe po dhe besoj që do ta bëjmë. Pas 25 prillit, ne të gjithë i kemi ndjekur zhvillimet, jemi pjesë e këtyre zhvillimeve. Dhe kur nisi gara për kryetarin e partisë, unë u pozicionova në një betejë për ta mbajtur në thelb këtë parti të bashkuar, të pacoptuar. Jo sepse mendova se deri atëherë ne kishim qenë perfekt, apo çdo gjë kishte ecur perfekt me ne. Po sepse me gjithë gabimet rrugës, me gjithë mashtrimet e vjedhjet e hajdutrit e kundërshtarit, pa asnjë pushtet. E theksoj, pa asnjë pushtet. Kjo parti realizoi 622.000 vota. Kam për ullje, kam mirënjohje për këtë makineri qëndrestare elektorale që është Partia Demokratike. Që dha provën e jashtë zakonshme, që me gjithë se s'kishte asnjë mjet, dolin luftë si kur t'ishte një ushtri pa asnjë armë, vetëm me trupin e misht të vetë. Unë përkulem, sidomos ndaj mira demokratëve të linjës parë, të cilët e bën dhe do vijojnë dhe shikoj që e vijojnë ta bëjnë sërish këtë. Dhe janë të lodhur ndoshta, por të palotshëm. Janë të goditur, por jo të rënë. Janë të kritikuar, por jo të kompleksuar, sepse nuk është çështja se ja them unë apo ndokush këtu, është se e kanë të vetën që e ndjejnë që janë më të mirë. Pas një dyshim, janë më të mirë. Përvojë e vyer për mua. Jam këtu për masakrën e zonës që ka mbuluar kryesisht. Kavaja dhe Rogozhina ishin përvojë e vyer. Kam krenari që punova me demokratët aty,
Nuk gjej një moment në cilin mos falenderoj gratë e atyshme që ja kam thënë hapur sinqerisht e them gjithmonë. Nuk ka, është më e vështirë të bësh politikë si grua në periferisë ne këtu në Tiranë. Nuk gjej një moment vetëm të mos kem falenderim për strukturat atyre degve që shumë prej tyre kanë harxhuar dhe xhepin e familjes vet për të mbajtur fushatat. Dhe nuk gjej një moment vetëm që mos i them faleminderit asaj rinie që në datën 24 prill në fakt e bëri fest në përpara se sa të hynim në momentin e votimit, edhe e ktheu ashtu siç i takonte, një fest të votës së lirë dhe i falenderoj shumë për këtë. Duhet të mos lë pa përmendur Bledi Okshtunin, sekretari i Partisë Demokratike në Kavaj, i cili u plagos u plagos dhe pa dyshim të gjithë ne së pari shqetësoheshim për jetën e Bledit, pastaj vinin tjerat. Dhe kur ne shkuam ta vizitonim bashkë me kryetarin e Partisë Demokratike në spital, unë me zorë merja frym, ai në efektin e qetësuesve sapo kishte dalë nga salla, gjeti forcën thoshte, nuk kam gjë tjetër për të thënë, vetëm duhet ja kthej me datë 25. Sigurisht, ata që gjuajtën janë miqë të pushtetit. I kemi përmendur boll. Nga njerë them që s'duhet i bëjmë më shumë herojnë se boll e kemi heroizuar të keqen në këtë vënd. Njerës tenderash, drejtora policie bashkie, drejtor policie të policisë qëndrore, Ndryshim Jonuzi, Markel Shtylla, Dorian Troplini, vjen keq që unë i them me përçmim këto emra se nuk besoj që duhen thënë me ndonjë vlerësim qoftë edhe si forcët keqes. Ata gjuajtën me armë dhe u arrestuan shumë ditë mbrapa, mbasi kryeministri kishte nxjerrë edhe në faqen e tij të Twitterit, nuk besoj se ndodh në ndonjë vend që njëri i cili ka gjuajtur me armë të bëhet tweet nga kryeministri i vendit. Gjithsesi, me gjitha këto, në këto bashki, megjithse u trefishuan fondet e tërmetit, megjithse u trefishuan punonjësit e përkohshëm që punonin pushtetin lokal, megjithse her pas here them mirë që i dhanë dhe shqiptarëve paratë e tërmetit, në listat e tërmetit u përfshin individ të cilët nuk kishin pasur dëme, por në këmbim të votës përdorën taksat e shqiptarëve për të tenderuar votën e tyre. Unë them që kemi bërë një punë të jashtëzakonshme, për aq sa është në këto kushte e jashtëzakonshmja. Me 1800 votues më pak, Kavaja qytet u fitua, njësit administrative u rritën me 11%. Me 1700 votues më pak, Partia Demokratike në Rogozhin u rrit me 12%. Ka shumë për të thënë. Por unë dua ta mbyll me një grua të cilën e pash për herë të parë në sheshin ku bënim takimin e fundit elektoral. Mori mikrofonin, mu drejtua dhe tha, Zonja Duma, dëgjova shumë që folët për varfërinë në këtë vend. Po jemi të varfër, kjo qytet është e varfër. Po kam një pyetje për ju, mos ju dukem gjë të çmendur që unë dua të jetoj këtu. Se fëmijëve të mi ashtu i dukem. Fëmijët e mi thotë nuk dua të ndrim këtu, çfarë po na bëni, ne nuk duam të ndrim këtu. Mos dukem gjë të çmendur që e përjetoj dhe dua të jetoj jetën afër njerëzve të mi dhe vendit ku kam lindur, se atë njoh, se atë jetoj mirë. Në fakt, ajo që pres unë dhe dua prej jush, është që ju të vinin në pushtet së paku na e bëni më të lehtë për fëmijët. Ta bësh Shqipërinë të dëshirueshme, siç ajo më tha, ta bësh këtë vend të atill të jetueshëm, pavarësisht se unë e dua dhe kur vendi s'më do, dhe kjo është metaforike, nuk është një çështje thjeshtësisht ndryshimesh statutore. Kjo është një çështje dedikimi me gjithçka, ashtu si demokratët e thjeshtë dhe ata qendrestarët që na habisin shpesh, e kanë bërë 8 vjet dhe më shumë. Nga ky kuvend, na presin sfida të mëdha, sfida që i te i kalojnë vendosjen e 2-3 njerëzve në hierarkinë e partisë, sfida që lidhen me një detyrim të madh, detyrimin që demokratët po na japin besimin sërish, dhe unë ju a them qartësisht dhe sinqerisht që e njoh këtë detyrim të një besimit dhënë sërish dhe kam mirënjohje. Faleminderit.